Pas Louvrit, një tjetër grabitje në muzeet e Francës, shtuken 2000 monedha ari dhe argjendi nga vitrina e muzeut. Një vjedhje e re ndodhi në muzeun Maison de Lumière, shtëpia e dritës, ku shtuar filozofi Denis Diderot gjatë natës së dielës në disa orë pas sulmit në Louvre. Autoritetet e grabitjes zvollën monedha ari dhe argjendi nga muzeu, ndërsa ishte e mbyllur për shkak të festës, duke përfituar nga mbyllja e muzeut i vendosur në qytetin Langres në rajonin Haute-Marne në Francën Veriglindore. Grabitësit hynë me forcë në terën e përparme dhe thyen një vitrinë ku policia mbriti në vendngjarje. Ata zbuluan se një pjesë e thesarit muzeut, një koleksion monedhash argjendi dhe ari që ishin zbuluar gjatë punimeve të rinovimit në Hotel de Breuil, i cili tani strehon muzeun, ishte zhdukur. Vitrina që i mbronte ato u gjet e thyer në tokë, sipas informacionit që u bëi ditur. Në total autorët vodhën 1633 monedha argjendi dhe 319 monedha ari që datojnë nga viti 1790 deri në vitin 1840. Autoritetet e zbatimit të ligjit u njoftuan menjëherë dhe shkuan në vendngjarje. Të shoqëruar nga personi përgjegjës për vendin, ata kryen një inspektim të plotë të muzeut. Sipas vëzhgimeve fillestare, një pjesë e thesarit muzeal është zhdukur. Ekipet e muzeut aktualisht po bën një regjistrim të saktë të objekteve që do t'i dorëzojnë policisë, thuhet në një njoftim për shtyp në qytetin, raportuar nga France Info. Me sa duket nuk u vodhën vepra arti apo objekte të tjera, por vetëm një set monedhash argjendi dhe ari, të cilat u zbuluan në nëntor 2011 gjatë punimeve të rinovimit në vend. Muzeu Maison de Lumière de Denis Diderot do mbetet i mbyllur deri njoftimin e mëtejshëm.